Për shëndetit të dashur nxënës, jemi në Lëndën e Gjuhës Shqipe, klasa e 9, tema për sot është reportazhi. Do të analizojmë tekstin që kemi në libër, pra reportazhin Parku Divjak Karavasta. Nisim me reportazhin. Që është reportazhi? Reportazhi ka një gjashmëri me udhë për shkrimi, por është më i shkurtër se ai. Është lloj shkrimi letrar o publicistik, pra do thotë është diçka e ndërmjetme mes shkrimit publicistik, pra shkrimit me stil gazetaresk dhe shkrimit letrar, pra me stilin letrar, ashtu si kurse dhe letërsia artistika. Reportazhi është fryti inspirimit të gazetarit, i cili më së shpeshti rrjedh nga forma fillestare, themelore gazetareske që është lajmi ose informacioni. Që do të thotë kjo? Që zana fillon e vetë një reportazhi ka pikërisht tek informacioni dhe lajmi, por është më shumë se sa kaq, sepse është pjesë e frymëzimit të gazetarit. Nëse kemi një lajm dhe nëse gazetari atë e përjeton me gjitha shisat e tij, e ndjen dhe di që prej tij të nxjerr më tepër, mundet për tij të bëjë reportazh. Reportazhi gërsheton fakte reale me përshtypje subjektive për një dukuri, ngjarje ose veprimtari njerëzore. Në reportazh ngjarja rrëfehet përmes tregimit. Nevojitet shumë mund pjesëmarrjen në ngjarje, vrojtimi të gjitha detajeve, një urien ciklopedike e të tjerë. Reportazhi është pasqyrë e ngjarjes, ashtu siç e ka përjetuar autori. Ajo që e bën reportazhin të jetë forma artistike e gazetarisë është radhitja artistike, narrative, pra rrëfimtare, dhe lidhja të dhënave dhe fakteve. Pra nga njëra anë kemi elementin artistik, nga ana tjetër kemi faktin dhe të dhënat e sakta. Lidhja e këtyre të dyjave na krijon reportazhin. Për dallim nga format e tjera të gazetarisë, reportazhi nuk kërkon ta bindë lexuesin në qëndrimin që prezanton. Pra ne mund kemi kryeartikuj ose artikuj me komente, të cilët kanë funksion bindës, dhe ku gazetari kërkon që ta bindë dëgjuesin ose lexuesin e atij shkrimi, ndërkohë që në një reportazh nuk kërkohet të bindet lexuesi, po thjesht i paraqitet qëndrimi personal i vetë gazetarit. Pra funksioni i tij është të shkaktojë emocionet e publikut ndaj subjekteve të shumta që marrin pjesë në reportazh. Për këtë shkak, reportazhi është zhanr polifonik i gazetarisë. Një reportazh i mirë, sipas rregullit, duhet t'i përmbajë pra elementet e dramës, pra të një teksti dramatik apo të një teksti rrëfimtar, siç është hyrja, thurja, kulminacioni, shturje, zbulim dhe në fund mesazhi ose mësimi, por kujdes, jo moralizim, predikim dhe gjykim. Pra, ka elementet e një rrëfimi, në fund paraqitet mesazhi ose mësimi që nxjerrim nga ky rrëfim, pra nga ky reportazh, por asnjëherë moralizim, predikim apo gjykim. Pra nuk pretendohet që t'i jepet zgjidhja çështjes që trajtohet, por thjesht paraqitet ajo dhe jepet dhe përshtypja e gazetarit, mendimi i tij subjektiv lidhur me çështjen. Në reportazh gazetari ngrin një problem të caktuar dhe jep mesazhin e tij nëpërmjet sugjerimeve të veta. Parku Kombëtar Divjak Karavasta, muze natyror në qiell të hapur. Kemi titullin dhe nën titullin. Titulli Parku Kombëtar Divjak Karavasta është shkruar me shkronja të mëdha dhe është një titull emëror tregues. Nën titulli Muze natyror në qiell të hapur është një titull, nën titull shprehës, sepse përbën një metaforë. Me çdo fjali është ndërtuar titulli, po nën titulli. Që të dyja janë ndërtuar si fjali një kryegjymtyrshe emërore përshkruese. Çfarë informacioni zbuloni nga titulli dhe nën titulli? Ashtu si muzet ruajnë vepra arti apo historike, ky park ruan thesare natyrore të mrekullueshme. Është një monument natyror kombëtar, në cilën fush informimi përfshihet. Jemi në tekstin, jemi në fushën e publicistikës, fusha e informimit është kulturë pasurit natyrore kombëtare, cili është referenti mbi cilin ndërtohet teksti, shkrimi pra, referenti është ai për cilin flet teksti, në këtë rast teksti ynë flet për parkun kombëtar Divjak Karavasta. Ky pra është dhe referenti. Nisim me ushtrimin e parë, i cili kërkon ndarjen e tekstit në pjesë sipas tematikës, ndahet në 6 pjesë. Pjesa e parë pozicionimi ku ndodhet, jepet edhe veçoritë kryesore të parkut. Pjesa e dytë sipërfaqja e parkut, kushtet natyrore, klima, bota bimore dhe bota shtazore. Ushtrimi numër 2 kërkon:
Çfarë synon autori përmes këtij shkrimi? Autori synon të sjellë fakte mbi vlerat në çdo fushë të parkut të Divjakës. Teksti përmban veçori të tekstit përshkrues, informues dhe rrëfyes. Në pjesën e parë, përshkruhet duke na dhënë informacion, kryesisht ka fakte, por dhe vlerësime subjektive të autorit për këtë vend. Pra, e thash dhe më lartë aty ku kemi marrë informacionin për reportazhin që në një reportazh kemi gërshetim të faktit, informacionit dhe vlerësimeve subjektive, pra, vlerësimeve të vetë autorit. Elemente dalluese të cilat, në të cilat ndalet autori janë llojet e florës dhe faunës, kufizimi, vendodhja në lidhje me kryeqytetin e të tjerë. Ushtrimi nr. 3 kërkon, çfarë ligjërimi mbizotëron në fragmentin e mësipërm dhe përse. Ligjërimi është kryesisht libror, me që kemi të bëjmë një reportazh për të botuar në medjen e shkruar dhe gjuha përdoret sipas standardit. Pra, shkruar në një gjuhë standarde që i përmbahet gjithë rregullave drejtshkrimore dhe gramatikore të gjuhës shqipe. Gjithashtu përmban të dhëna shkencore në fushat e gjeografisë dhe biologjisë. Ushtrimi nr. 4. Si mendoni cilit grup lexuesish i drejtohet reportazhi për Divjakën? Reportazhi u drejtohet instancave shtetërore që kanë detyrë mbrojtjen e pushuesve që e vizitojnë, specialistëve të mjedisit, ambientalistëve e të tjerë. Ushtrimi nr. 5. Ndaluni thot në raportimin e të dhënave faktike, cilës apo cilave dje u përkastin ato. Të dhënat faktike janë kryesisht të dhëna shkencore në fushën e gjeografisë dhe biologjisë. Përqendrojmë vëmendjen te shtrirat dhe sipërfaqja e parkut. Nënvizojmë informacionet mbi vendodhjen e parkut, qytetet e lumenjtë që e kufizojnë, florën dhe faunën e këtij muzeu natyror, kushtet natyrore, nënvizojmë fjalitë që tregojnë për parësitë natyrore që e kthejnë parkun vend të preferuar për adhuruesit e natyrës. Klima, nënvizojmë informacionet më të rëndësishme mbi kushtet e favorshme klimatike të kësaj zone. Bota bimore, nënvizojmë informacionet mbi pasurinë bimore të këtij vendi. Bota shtazore dhe kuzhina tipike, nënvizojmë informacionet për pasurinë shtazore duke i klasifikuar në tri grupe: qiell, tokë, ujë, si dhe informacionet për aktin e të gatuarit. Atëherë, ju në tekst do të bëni këtë punë që ju rendita unë këtu, do të nënvizoni të gjithë këto elemente të tekstit dhe do t'i hidhni ato në fletore. Kjo është detyra e parë. Ndërkohë që detyra e dytë do të jetë shkrimi i një reportazhi.